çfarë është piktura për ty? Piktura për mua është çdo gjë, duhet të them, sepse kam qenë e lidhur me atë që kam qenë shumë e vogël dhe është e pamundur për mua tani që ta ndaj. Është e pamundur që unë mos ta shoh në çfarëdo lloj momenti të jetës sime. Është një lloj meditimi për mua, një lloj shprehje gjendjes sime emocionale, gjendjes sime mendore dhe shpirtërore. Është gjëja që unë e shoh veten aty dhe nuk do ta shihja në asnjë vend tjetër. Po temat që të shqetësojnë ty ose që për shembull Ardiani e Çeku Prak pak për shembull pop kulturën, po gjërat e tjera që ti dëshiron të eksplorosh dhe ti hedhësh në kanavacën tënde. Po, unë jam akoma në një fazë eksperimentale, le të themi, po. Përpiqem të kap në çfarëdo lloj mediumi të mundshëm dhe në çfarëdo lloj vendi të mundshëm. Do të thënë dua të marr frymëzim nga çfarëdo lloj gjëje që shoh dhe nuk dua që t'i vë një label që në fillim asaj që bëj. Thjesht dua që të eksperimentoj. E drejt. Mirë, kemi në plan një ekspozitë së shpejti apo je duke punuar dhe ka kohë? Jam duke punuar akoma, po. Po. Oh, surprise. Ilustrimet informatike, digital painting ose vizatimin informatik, po e eksperimenton shumë, po merret shumë. Ndoshta mund të jetë një ekspozitë që të sjellit tek publiku shqiptar edhe një anë tjetër, domethënë të teknologjisë, inovacionit, gjithmonë në atë karakterin artistik të saj. Por mendoj që gjithë këtë pjesën eksperimentale, qoftë si aspekt moshe, qoftë si aspekt shkolle, po dhe si pasqyrë shoqërisë, po hes në hapa të sigurt. Next, të shohim. Pa.